përshëndet jemi së bashku në apsirën ton informative të drejt për drejt për të përcjell të kjo gjithë shka që ndodhë në Koreale. Do të qëndrojmë bashkë dhe i në orën 14, së paj do njohë me zhvillimet më të rëndësishme dhe i në këto momente. Ndjekim titujt kryesor. Protestues serb ka nisur të mblidhen edhe në Lepo Savic, ku para objektit të komunës duken ushtart misionit paqëruetës të NATO-s dhe KFOR, po ashtu një sër thirrjesh në rrjetet sociale u janë drejtuar qytetarve për protesta, për cilat ministri i brendshëm kërkoi që të refuzohen. Nga Moldavia, ku po merr pjesë në takimin e Komunitetit Politik Evropian, presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, tha se Aleksandar Vučić duhet të ndalë mbështetjen për bandat kriminale nëse vërtet do paqe. Shtyhet seanca e mbrojtjes për incineratorin e Elbasanit. Avokati Lefter Kokës akuzon SPAK për hetimet paplota dhe se nuk ka përcaktuar momentin e korrupsionit të ish-ministrit. Sipas tij, Kokës janë sekuestruar pasuri me vlerë më të madhe se shuma e pretenduar e rishfetit. Një ngjarje e rëndë u regjistrua pas ditën e djeshme në breshjet e Italisë ku ka mbetur viktimë Alfons Kola. Policia italiane ka mundur të arrestojë 52 vjeçarin po me origjinë shqiptare, Petrit Gegën, i cili e qelloi disa herë me thik në një lokal. Rreth 30.000 maturant po i nënshtrojnë provimit të parë të maturës shtetërore, atë të gjuhës së huaj. Ndërkohë në rrjetet sociale u publikua varianti B i testit vetëm 30 minuta pas nisjes së provimit. Në të gjithë vendin.